Për që ikë. A, që janë njësa. Ku, ku që që, Allah, pasha, zotin kishe vra dhe vetën dhe. A disa e Po qashtu më ka shku mendja. Qashtu më ka shku Kur e kom një cigarja, më ka ra sa këtë atje. Ty cigarja, mu ka si më kom të punue. Gjona pe Thash dorën çka u bo, çka u marua, qa, pa vetë, Qysh e qa, gjithaj? pa kur gjë, s'haj. Qashtu, qashtu. S'ban kështu. Edhe këtë do të më ditë që jem bo krejt anena, të kallzova aty, krejt ajo unë jem bo bashkë, kundra neve, ky apet veç ashtu bën dorë. Apet atë hygjimin e vetë. O vëllai babën e gjua se unë e pash Hasanin vetën a bërë s'di qa marri këtë diçka, por që ka e rreth e kolla ty. Lezi, atë pushë mos e prek më kurrë. Pa leje mos e prek pushën se të vras me dorë teme. Vallahi baba edhe në një po të thëmë. Të o kënë Qëre? pushit nuk e lëshoj për jetë. Me di që bëhet A po pushën mos e prek. Kur të lërë qatë leje. Edhe që që po të thëmë. Kur për to po s'u intereson sa t'jem gjallë unë. Unë e di, a e shes, a e blej, a dal, a s'dal. Ti s'ki nevojë me fol. Kur jem unë. Kur s'jem unë, atëherë je ti. Qysh thua, o? Djali jam lidhe met, edhe në kohë babën. Se ti po më duket, në fund që tash kejt met aja nuk se kje. A për po shkojnë ti në po vroha për tërë. Po de, Kjo i jetë, një herë ke lërë zërë, ke dy herë s'lë zërë ke punë. jas ndodh. O vallahi, o bab, dole ti na bër, edhe tha mor plume, e u tuta që të ka rrëka e nala se për ata që i kish pas Hasani, mërë edhe 500 ti patke, pushka se kisha nalë tej sa ba. Motër është rrezik me dalë se dikush është apshe tu na ruajt që Po rrezik dhe qysh sa Se po ta me shku rrezik edhe i po ta madh. me shku dej te Roma me i thonë po qysh me shku Qysh se me po, shku, po e? edhe se pak janë pritjen se Po, na pra, ka po tan bashkë neve. Qajo, qajo. Edhe natën njëri s'sheh. S'sheh, qashtu. Se me kon ditën se marrë ndër atë punë. Bob, a dalën e ka dole që të për dere, e mas gordhe, e mas shpije, e shkoj të Roma, e kallzoj që ka bo vakia, E, mos po ka djerë dolla për që qysh bre. je. Pa e di si prita, prita, s'dhe prita. Po ku e di si si kje gjinën në prit? Ku sheh ti natën? Se menon kjo. Se menon ky, se menon s'den. kjo punë. Se T'ja po të me shku poshtë, kështu, veç për qef, e. E jo bre motër, po herët ka ka kur kje natë shka s'bot sa ba. Au. He bre djalë çka na bone. Mi se kem bele, na bone edhe ma me bele. U bo tash. O bo, po do të me menu djali jam. Ka pa shkoj hollë ma të qive. Mirë ja bone motër se nata i spot s'ka. Vëlla bre vëlla. Kejt këto faje i ka Mustafa. Pa i pa dihet ai motër, ai Mustafa të tërkush kush. E qa bone vëlla. Atë poqa. Ja, rabbi. He, he. Kresën pushk pram, dhe shëmëtëm. Oh. Këtë lamë kakna. Oh. Me djegni të anë. Ah, mëre, ja herë që i të mboti mua. Po qysh mëre Rama nuk e qejtë zëti, are gjepin me ardhë. Gjitha të push me një mës me ardhë me thonë, të qyëm qa u bo me atë burra e vrajtën. E, Rom. Gjithë ju ke në punë me vakt. Po me vënë në më në më Allah. Pasha zotin. Rama. O, Ram! Ramo! Hajde, hajde, pak po kam punë bre burrë. Ah, ka faqe bardhë. Ah, kur s'ki plak që edhe ndëhoni. Kur s'ki plak, llugë bëhet. Hajde, Romo, hajde! Hajde, Romo! Po e kësaj do burr. Po valloj kësaj të s'po ku me dal na bër bre Rom. Hajde Rom. Po e shuë. Vallojn. Është jam burr. Është vallën. Qysh je si je? Kush qysh Rom, jepja. Se u shoh cigarja. O Rom, veç sa u çova aty, më kam çfarë të bëj veç. Ah. Merhaba Rom. Merhaba. Po e mira qysh je? Kur qysh Rom. Besën zotin onër kesh, Më dëk që më gjujti push dikush. Ram, mirë ju ke nisë në punë veç diçka i ke karabëth, ju ke kadalu punëve. A e ke një plan pushët e shuvrajtë me këtë farë hamame? Pasha zotin, atë të e në konë këtë push, kanë krisë ty të të ja? Pasha zotin, Ram të une. A besën trupi më rëqethet. Aj, aj, pa ftyrë. Le që duli zhyt në punë tem, po dhe më gjujke. Dole i varë kërlibe, jam aisha që të qeme dhe farë dërrosa që kështë po bëj diçka. E bra, sa nga që aty do të më ditë që aja vena lekë O Ram, po në të kë vena lejve burr, as nuk pihina bërtinaj, as noratinaj, as maltinaj. Unë e kam megjën, ti e din fort mirë ku e kam megjën, ullën e kam qësajde. Ja, ja, po që ashtu ërës. Veç me m'dalë me m'gjuaj farë hamame, ty për një qes to kur. Vallahi, kes pas ka bo shumë. Po ti ka dhëmë si ma shkurt biri be burr, kur i vjen dita ti me pi shpije. Pa bo llaf me Rexhepin herë, nuk muj të them kurgjë. Duhet me bo llaf me Rexhepin dhe me ja caktu një ditë edhe duhet mi largu atë farë helaqe prej këtuhit, se bele vallahi, kes pas ka bo se, po aty, aty unë njeva që aty ka pas ma shumë se dy pushë që kanë kërsit. He. Kur ti je i drejtë edhe Allahit në mën Ramo. Unë e keshë të që të kallzova hina me morë mamzer këm mrena kur dal dy plisa që atje ishin kon ata ken do dosllar të mi e janë mbrotën pusht edhe atinaj. Veç tri push me një Allahin si ajet kurrë për jetë. Po ti çka të ki nevojë kallzë mue që me hi to sa të para këtu. Edhe thuj që unë be blej ta tokë. Edhe ata e blej. Por e kam ti e din mirë Rom. Po po jo po që unë me Rexhepin pe bëj llaf të këtë punë sa ma shpejt të pi largojmë prej këtu. Mundshëm me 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 pshtu me faqe të bardhë. Ai hamami zëre e mur plumi, a çka boni o nal ne tha se mur plumi. Ai në devan hanë e ke me gjithë djarja boni bab tha të mur plumi e dikun tha pë. E ka mor, a se ka mor, po te pas mor, pe pes pare s'pi dho. Plumi për burra është. Po mi kanë rrok për shët pak, së gole pak. Pa jo, më pa sta rrolla as për shët as për det gole më s'kije. Edhe ke var hamamit mu po më gjetë dy mu ka derdhu ceva, e ram pushka po më gjun dredht. Si në shmoj po ma qet plumin. Dhe ti shkon veç pak ma knej, a mos se ti ta kisha përzhit ram. Ti e dhe mirë që shkom gjunë këtë nahi. Jo, por por pushk e ke pas atë det gjithë, shejtarja kom. Eh more Ram, kush u kon baba jem? Po dhe ata kanë pas babën zo, po s'më gjo për mas. Se gajtën hiq, me një Ja. tre gjak. Ai Mustafa, ai, na më ka zekë një tre burr për ai. Kne e ka zit për shpi, kne e mon poj. Po i vllat mirë nuk ka ra më. Me hongë me dy lukë po mënyohet. E, qysh të rom, qa kon më hall tepër me? Vallahi, kur që është dynja llaf, po i njeva po në këto varkrizma që ty bet të natën gjumin gjumë se kom E po. qysh rom ose dal prom bre burr. Po çfarë plaku jeti që si në ty në punë? Bes, nuk jem lodh pak e. Sa nuk sa isha hate? Mire. Ja, me kanë ardh ti Sa hati tet. Pa i den deti shumë ton familja rom, kur pasa do ty gjume. E mëre rom, shyqyr që se ki bullicën me mil. Se pas ke pos mja ka përcy vaktin më te. E, Plesnia, Po, po. gjithçka me kohë. E, more Një farë kohë edhe unë më herë që ty se ti po e ka rënua pak. Rom, mu kanë që do të këshia fort be Rom. Kne gruja s'po më vjen shpe. Po t'ja më hipi aty se me, me ty të flasit pak ma drejt. Ja, tha më hipi aty veni, tha në atë vend, tha nuk vija. E mu hikun për këti veni, po më vjen inati Ramo. Se më thënë një hi me forcë, po dal me të ligun, o Rom. E nuk kam fty me dal pa shanjë zot, po s'të më di që të saft për tuajt. Ja, ja. Këshërëm Rom, sy kur të flas. E mos e ul kyt e poshtë Kjo burr. punë ka marrë fund atë ditë te beja. Ai ka me lëshua katunin, ka me dalë pe, pe O katunit. Rom, dej dulaj, ai po gjun me pushk. Ke qet mi vrojtje o bërët. Ai zagori ma ka plagu dikush për tyne. Ka me pagua tëna. Dikush krisi me sa prom. E, më e Rom. Kur ishëm bele, njëri veç që topën brejke. E, më e Rom. Mos pofsha hasëm bele, më e Rom. Mos u gotë me të, se edhe kjo e m- shtegu ma i mromë është. Kallaj është me bo, me bo keq, po... Po që i keta zbor ftyrën, Ramo. Jo, jo, ka herë, po. E, më e Rom. Po. Rom, qu shkët të qashtë të jahire me herë. Edhe thuj që për qa gjuve pushk, qa i po ta bësh ati burre. Po qa bësh diçka ka të zënë be burr, be ma që të nëd. Se dy me më thonë që pse më ka gjue. A më ka gjua aja i biri, aja gruja e far, e bija e tyna. E du me më thonë që pse më ka gjue. Unë na bërë s'kom se qash s'më dal na bërë. Je që tutna, se një herë ku me dik. Unë po shkoj tu, tu ai i pa besë. Po shkoj po kqyri çka ka bo, çka ka marrue. Çfarë i fqari ka ai. Se ai diçka me nën me këtë farë pune, po fjala e burrave ka me kon e funit. Ka me lëshu katuna e paqare. Për hajr këft, që shko me herë te, te jahire Rom. E ti sa të mundësh rri mrena mos fort. Unë rri deri në 12 mrena. Për të 12 ku me dalë Rom, s'un rri unë. Hasan ruaju pak. Hajt ty mos Hajde ta me të mira në herë. Të marrë krolën se vallahi po ma një ka pak. Jo, po, po tani më vallahi ty. Rom, isha dal na bër, po Jo, jo, ty, ty, Sofia ty. me dal. Ti që ty. Rom, selam. Hajde. Eh, më i ditë. Edhe fleta e burrit po më kanë Pjo pengaj ka po këqyre. Eh, më rezat. A ka njeri këtë dynja që dele në në ishte punë, a veç plume. Eh, më re ram. Shumë i kam bërë shti burri. E, o që gjumë s'ko mujtë me shti në sy, bre. Qa na boni ai djalë ma gjumë. Me një katuni, me një. Bile kom bo që drama, qysh nuk erdh, i një gjumë, e his kur kush s'luajt e qutë. E, më rëzë që na boni djalë jam. O bob, Ka keqe e mbush frymë kështu. Wallah e Roma, hini diçka të kë Hasan Qeni, diçka po zihet. Pa e pa, i sa e ka një krizma ta e për 7 orë, sigurisht. E për 7 orë. Se te te bo në bërllok, që ashtu tani ajo orë, dhe ti e kuft. O s'po ta qorë bre bob, se i më konë më shkit qenë më ti po... Nuk u dashte me bo ata pa më vetë mue. A Se shkaj, pushka e ka grykën e hollë, po zonën e ka të madhë. qa është herë bre bob, po më ka bo marrë me shku me ngu, qa po i thët bre. Edhe ata me tri pushtë, ku kur përgatitën diçka, si ku kur dini diçka të gjueja, ne Pa, këta qa? gjuej ka. De, thash, o, se plagova, ju s'pat një nalë hiq. Qa është ke bo, po... Qa po thuhet ja, shkaj si tinza e ngaj të gjumi. Po shkove që Se se po të Brazilia. she, po të she, kush e po bo më orë krejt. Jo, jo, ngole mos kjete se po shkojnë e ka dalë. Hajt ka dalë, hajt, Qa po thët edhe tajt kallzej. hajt. Hajde, po, pse shkoj. E, bismillah, bismillah. A gjamia dhe këtë djalë. More bo me të kallzu. Hajt. Ky plesnori që pja mon veti. E po çfarë plesnie? Koja kesh është ka dy lakmitarë. Roma, ha? Roma i shkue, ai Hasan Qeni, u livdojke, u nxike, jo unë kështu, unë ja u baj kështu. Rreken kali. Ky shkojke tu ja lmue. Roma ç'është të bëjke? A, Roma Allah shkojke- se verë, bre. A mi pa një more bo pse falë për një. I ngove ti, ha? Ku, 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 ku. Po që unë në po Se që Roma po ndjo. Çudet. Hajde, hajde! A ka besë me hi o burë se... Hajde më në gjithë qysh të janë. gjithë po- Besa shqiptarit gjithmonë është besë. Farë gjatë dhe të kohë. A jesh në burë Se si si je. qysh je. A Po mujt, qa a pa mujt. djali be si mu shvi me iku, E, pa së folja, djali. s'kurgjas. S'ka folë se t'ka një ka flet të Hasani. Qa s'kisha thonë për mue? Le, mos Bile ta ka mori nati. Mos i nga fëminja, ja hera Allah i lezë, mos u Morom, ba xhamia morom aty. se ti i vjetër me i bo ato sene. Unë që, unë që se për, për, për çto har punë që e marrë se... Tani për na u Nuk i besimi të ti, ashtu me bo ato farë. Ja Sone herë, s'pa i besoj këtë djalit. Se me i besu s'kisha folë mu me ty. ja herë ti e di që unë e punë të sahari kum plesnu e kum plesnu marrë e mirë. Morom, morom, gati u mëtë me mos me dalë bre si plak i katunit, të ma Vallahi, shka u bo atë unë ku bo. prom, prom s'kum nije, po tek sot njeva në katun dola pak, që do kizba ishin konë knepe joshe, mora vesh që knepe joshe ishin konë, ha? A pellez? Ja, nera të rritë. Po vëllai djali gërë se se ka pas me to hiq, ka gju një gjeti, çka çashtu të një t'ja nisin pushtë. Shina, tre a katra. Ja, herë, herë një dhelë, po në herë një okë, Tek herë tiri një thash djalit, o jem plagos, patën mu nalë, patën mu bo të mes veti. Pak si tepër këto harë gjuajt në shpe pe bëni. E djali nuk e ka pas për me qëllim, po që ndodhën në këto sene. Ja herë ti atë ditën në be, se dia ke harru, po e dal i zhyt. Se shkon në në beja aty hiq, mos ma, mos ma fol ata. Edhe unë ples një moment me lëshua këtë vendi, Rom, mos i dredha senet, veç qysh janë. po qysh jam pa Se jo tham, do të mi miratue, e jo me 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 i pashtru ashtu. vallahi, atë ditë që s'ke bu be, e ke pranue fajnë vetë. S'kem Edhe fajna të kom hiq. thonë që nuk bën be, ki me lëshua katunin. Se më ke pas Ama lypë gjatë, ne të kom pejt porve që be mos me ra as për zdrejti, as për shtremti. Apo njën? E vallahi, këtu s'pa të përken fjalët e tua, se më ke pas dhonë fjalët e që i kom me bu be. Jo, jo, Pa s'bëj. ditë së mbune be. Edhe Hiç. tash, në bëfsh be, je i past. S'bë be, je ti zhyt. Rom, biri ma këput, mos ma tërë halla ashtu. Biri pak ma këput. Ma hall s'ka pos, kismet me emër të Allahit, me burrat katunit kom i plesnu e këtë punë, edhe ti duhet me dal pa qare pe këtij. Unë me dalë. Kush me dalë? Ti Petrollit babs. e ke fol me Zgjidhe gojë fjalë tonë. që po flet. E ke fol me fjalë tonë. Kush ka fol? Ti- Kush dal? Bes dek ka do më qitë peqtuit. Vallahi tash burrat ja për gjallë, ja për Se ti po marrë zerë, ta kanë nxjerr grushtin kështu zerë. Ja, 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 herë s'ka Te punë, porja. po e heq të po. Gjithë ti po anon ka porët atje. Vetë e ke fol. Fole drejtësi si burrat. Drejtësi jam të Edhe fol. do të mi miratu gjinën, edhe që janë keq. Ja, herë po më doket që me ty nuk Edhe me po vëlla, me vesh. tëna që është, jemi është një fet, herë të shkojsh anë, djalit ka nije. Me- Me nësë me i besoj krejt, se. Lej, ti punë me fëmijë mos u merr. Rom, ves fjalë qysh janë, mos mi dredha fjalë. Unë gjë herë, unë gjë të bëjmë llaf si burrat. E Se lej më thënë ti fëmijën. mua, ujë na që në në kom, po fol që e ke njetë me thonë. Unë po du me thonë që me atë ditë, unë be, be se ke kryes, nuk i ke ro bes, je me të zhyt. Rom nuk pe man drejtësinë, djalit ka nije të moj poj. Mos u merr me punë fëmijëve se fëmija Nuk ka ka punë fëmijë, që po ti. i martum djali. Po, çfarë Që qa po marrë flet? me koni zot e kesh gonë nga të Mos veti. ju përzitin punë tina, i martum djali, djali është, nuk është fëmijë. Ne Allah ile, djalive janë kamete, Nuk ka rom punë për ty, a veja, në sveja, në fëmijë sa. Edhe mos më hajde kur më për gjithë punë. Se unë e pejtuk, zbos nuk dal. ani A e për, a ngën ti, a një në herë. fort mirë po të ngaj edhe po të një, Harro këtë punë. po në me që tu kismet te Rexhepi, ke me ta caktu vodën. S'ke sa lyp të Rexhepi hiç. S'je me Se lëshua si të moj katunin drejtësinë, ti. hesa, hesa, hesa. E, Unë e shkova. Se këtë punë kom me krye qysh e kemi lënë. Shko veç mo mos më hajde për këtë punë, se pe dukës, mos nuk dal. Hajde. Me zever plak. Sen së ka thënë kush të thot, kthehet hera nej, hera nej, hera nej. Far beteri. E ai djalë që qiti atë push, pushka, pushka e ka zonë në madh, boni hërë me atë punë, me një katuni, mu gju pa kur gjyhis. Jo, jo, i me vene pa, po. S'po na ka vend na neve, se djali ka bo gabim shumë. Edhe jena kon pak me varre, jena kon ty bëndishna dhe tash. Kur të njëri nërë zemër. Inshallah Zoti e bën hajr, ves. I biri Mustafës, a? Po, Hasane. Qa, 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 ndërdohesh? Hajde këtu. Filloj thash të kush ata po tuta pak. A një mira që shenja. Jam që shihet, ja parritësh. Mirë, krejt, jo një mirë. Qa bën këtë? Po thash me babën, thash si pem do mban dërzohet, do duhet sa halosi na bëu të dimni. Dimni po afrohet. Po, po. Na kon të si kem. Ta nuk e dërzhov, sa din ti. Jo, nuk e di veç ta të kthime me tahmina. A me tahmina, jo, e keni gjutë me nuk o me tahmina. Këta, udhe këne është temt, që kom lepi po, juve. E dërzhov se është? Dërzhov se aty nalt është në gëdë, më në gjithë përpjetë. Po pa pas një kali, së më një me shdi që drut për nalte. E ta është t'ja hirit. Pa shtë i bojta në krah, ka pak dhe vishkë, se kali s'kjenë veç. Aj, ti me bojta? A një, një, Ka pak, ka pak i bojta. Po, Qyre, a keni marrë hiç dru? Një lloj një s'kem pak s'kem. A keni marrë hiç dru, dru, a keni marrë te shtëpia me çu? Një rëm mushë me marr, den kanota po zia mund me. Për një rëm e gjys, dy mos i mushë se s'kam se s'ka shumë. Për një rëm e gjys, hini me në shtëpi në mal tem. Kush mira të kjo, se faleminderit shumë. Me në kofshë. E pa gjithë. Qysh o baba? Lloj pak si lotër, sa i se mërzitshëm e qështu. Jo, be ça me bo, du me bo gajret. Mos e durim me në tjetër shtëpi, thash të pak alo. Hajt se ça me bo, baba është i fyrë, veç ti rri gati babs. Jo, Dhe po në ka pak e mos u sill. Me këshy, normal, pa këshy s'kem çare. E, më djalë. Ky biri pa punëtor ishi jo. Me ky bini ai demel, ti demel, s'ligj, ka puna s'ja do ke Po hiç. tash këtë njëjtë nuk po jem, do punojnë, do ma pak veç sa më. A din çka ka punu Mustafa ja hire? Ju nga çka bën atyne? Kejt kit biesh a beshe këtu kanë bojt drush ishin me me magare aty që ishin llap me me shit. Ta i gur tu nxjerr me rasa hajde bas me çu me shit. Me kanë një boll vëlla veç inshallah çto një dolëm hokësh. Jo a? Jo, po me këtë farë sakice të lejthia aty bën bën gjove, hajt shkon ti. Po ka pak ka pak, sa e bo tash. Ane, ane. Do sa çynë me përpi më shumë. Him ti që të molit, unë shmojt, e ku gjojsh? Merr, veç pa vëshdru kreks më si merr se më vynë, mi maru do farë Po po del edhe baba se thonë duke thu sa tani. Ti vjen baba ti po në. Shka po në ti mos mos e qel havon. Po ne po na thonë ka kon mal, ja? O, knej, knej, ja nej, knej, që të nej shmojt është tem, a ne t'ja hirit është. Veç mos në tarë t'ja hiri, mos bëni zhurmë me to, se s'ke qa bëni me zhurmë. Jo, mizën ja herën e ikës largëna. A, në kry botit, e mos u largësën mal temi je. Po prej dhe ma trasha? Po po veç ka dalë, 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 se se mirë, mirë. Sa kista pak e vogël. Oh, mirë, Mustafa kanë pas kalon për mas, e mëre Mustafa. Ma shumë, po kanë qarë bukë. Kë ke dek për zgjallë. Po qarë bukë, se s'de në lejthia. S'ku më maru kësha. Kur si pas ka? Ja, këti thirra, pa pun tërke. Aj, me të ta. Haj, po në ka dali, më të gëtë. E Allah e pas bo rahmet shpirtin e prindve të mi, e mëre babë. Çfarë vakti na erdh, ja qitëm zonin në zi. Kallaj e ke pas ti, atëherë se ke pas punë me burra. E sot na ka ardhë kjo kohë, herë me burra, herë me të paburra, herë veç më më bo hallall, se s'po muj ta moj amanetin qysh na ke lon, po ça me bo. Ku ka ardhë kështu? E more baba jem. E more nona jem. He, qysh ka bo këto vorre, bre ky djalë, hiç pa marakli, me i lon kështu, me i marrë, me i kasite, me i, me i pastru, me i... He, s'po këqyr kanë hiç. Ishalla Zoti bre na bo muhafaza se ky djalë u dasht me punu këtu. Mos me i lon këto vorre kështu. E mre mixha jem. Mos i kem ngru gati i bëni shortë e vërët. Po të ke ngru gati shortë e vërët i pëvaj sa nxehtit. Ai më të haj. Si shkar puna dhe këtinaj. O, Ram. O, Hasan. O, ka ja kem sy be burrë. O, Allah, hajtë, a je mira që si ja. Allah, zëvë, qysh je ti. Na, be, do, rahat. Ka ke? Wallah, edhe dola hash, që i hash më të po vë, ti nga që edhe hash dal, në ralë bile, i thash, dal kërë, pak. O, vënë për dhe këtë gjumë me Ram, për të mesin kneshit vënë. Qëfar knesi shkije? Knesi të kitë liga? Lezë. Hajde, Ram. Jenë lodhë ata bashkë me mua, për më doket. E, i furt je Rama. Rama, ku e se tre. Pa e vallahi, se di sa me thonë. Po ka tjetë Hasan se ka gjagjën e kështë pas e ko, edhe po gjuajmë pushkë edhe po dalim në gjën, ma mirë më ka pak. Jo, me s'far trumi, veç dhe me rrut për neve, se tërkush jo Ram. Kështë do të dëhën të shkret, me të pa ta e kështë e më pas ish pas dhe i shkret dëhoni, ish harxhue. Po, a? Po i dola pak. Edhe tu pas ka dalë gjumi vonë, po më doke, si mue. O, mu më ka dalë para sa bohe jam pitu sa ti kesh sistem të gju prom. Po mje kështë bo që kere të aje, ta është dola shlirë, edhe ato poshtë di ka shkaj edhe ai ish dalë. Ai s'kish pas faj, veç i bire. Jo, jo, që ashtu më tha edhe mua, po... Ata gjujnë ty e a lojnë fojnë këj shisa, si janë ata, të pedin Rama? Po, po. Ram, lëm ti mue, i pa kam shë gjepat. Mu ish m'ja marrë arën me mulli, jahiri që ka, ta sha zërë të ku me ta mush, galje. Për nuk është. E, ka kush s'ni, ku me ta mush gjepin, galje, s'ki. Mu ish atë arë m'ja marrë. E di që nuk i dalë të asgjë. Qashtu, e mos bë lafti, as on as poshtë, bëre këto. Qashtu. Ti thuj pe blej për veti, ku te blesh mu në për të bëj be pa sha zëtë nga ma shumë. Edhe që, që gjep qile, që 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 të. Me të mira, mos bë zoqen pe. As poshtë, as unë pe rom. Selam! Po ti tha. Po, po, je rom, je ku je? Që ti qysh je? Gjeme, moshkë e Po, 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 nam je, me gjallë. Po, kafe, ma kështu ja kafe. Po, valla e del mal që atje kysmet, duhet me i bo të dru edhe duhet me i kallzu djalit ka është mali i dërrau se na tuhet e kemi shit. A, një bashkë mirë. Mirë, vallahi, u ti kisha pas dertet e tua veç qysh me bo drut e dimit. Bele vallahi, isha knaq. Po më kanë dalë dertet e juve, Po thënë ti e kije juve. derte shumë, se me na pas veç neve, nashta e kishin ka përcyje. Po ti je njeri i madh, çka kemi me të bo? Pa e kom që di qysh ti në male, ti as pas ke pas një prom hiq që ka kam, kam pas gjuhë këta Jahiri me Hasanin, Kush tha rom? e vallahi sot në sabah dola, ka shkoj deri në sheher pak, e në fund katun që aty u zateta do burra më kallzuan që ishin të pas gjuhë, e që më çuditi ma shumë të që kish pas të katër pushë ishin konë aty që kanë gjuhë. Ka katër të katër push, ka. Jahiri ka i djalë, Hasani e një Hasan. Po e po bre po me sa këtu Hasani kishin pas qëllu do shtunak aty jabanxhi i kanë zonë nata ataj ku me dit. Po vra kush o plagu kush a? Jo vra sish kurkush se kesh pak u nal ataj tu tu Hasani Hasani më kallxoi tha djali Jahir tha paska pas gjue pej pej shpis tij ai me qatu kesh edhe tu Jahiri Ai Jahiri tha, djali paska pas gjue pej malit qaty po Hajde. Nuk Jahiri po mi ndrysho fjalët. Po ai mi ka ndryshu mua si vlla, s'po t'i ndryshoj ty e e këtyne. Ho? Ja po. E u ktheva tu Hasani apet e Hasani më kallxoi që plumi kish pas rrok nga trupi aty në qosh zidit të udhës. Po? Po, shyqyr vra kurkush s'është. Qyre Ramo, Ti, ishallah Zoti t'nimon, po Jahirin mos e ngo shumë se Jahiri prej goje shumë i omël, po i thartë Jahiri. Vallahi kum hetue se edhe peshku boll i shijshëm o mi hongër po i ka do do osht atje si në fyt tre herë. Vallahi mos mu kujdes jesin. A mirë Ramë Zoti t'nimoftë. Hajde, se që edhe Jahiri qatje të kë. Me Jahirin bëj çka dush e mua s'ki çka përmend. O, Rom. Ehe. Qysh je burrë si je? A, zola qysh je si? A veç muve për rëna? Aj, tjera punë s'ka mu. Po ka ke? I beli vallahi bash. Po bëja vetë, se jeri vetë me veti që pej honit që jo mirë se me ardhë pej shpije. Unë 3-4 vetë u zateta kështu që... Po në është ma mirë me dolë se na bërë të shënjiri kërë ka me së në të vetë. Këty ty... Po ma mirë që e dolë. Jo, jo, po veç që si shlirë, po më duket po dilni. Po shlirë se pse, qa kem na, pse mos me dalë shlirë? Po, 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 ju e dini. Me ko kem, u gati kush kem me ty. Po e zateta qysh thash, Hasanin që ty pak. Ma heret e... Qa tha? Mustafën që ty. Qa thanë? Po është gjë vallahi që është dy allak edhe këta. Jeta t'jalë që është se t'juhet. Ra mos më shit. S'jum shit kurr. Se po ta nxen grushtin dikush po më duket, se ti veç me ta po rrin, me mua shumë pak. Ai po më duhet me nejt me ton po më nëun as i njëjtë. E more Rama, pe sheh kush a fajtori? Me konë më ke prit që e kam vlla, ishim shku bashkë. Ja her mos u ngut se. Jo vlla s'po ngutna hiç, po qashtu është. I ke i ke pri për edhe ti për keq i ke pri. Pa s'kqyret në vllazëllaku, herë i prin ky keq, ka pak herë ky, po me konë vlla qysh duhet më ke prit. U prek edhe njeri gjynah ish met pa harqe pa dru pa tëna ish met bele vallahi mua mu dhemb. Po po më dhimet edhe mua se e kam vëlla apet s'kam ku e çoj. A ke pa Hasanin hiç? Jo s'e kom pa Ramë. Jo vëlla s'e kom pa. Tha naj sen a ke pa ti a? Jo jo ti be kurgjë jo. Po ka pe epja ka po dal. Vëlla po dal pak dola veç eh po dal një tru. A ne E se u kon mirë më ru pak, mos me dalë. Pej kuj? Pa jo, more s'i kam borxh unë kërkuj, pse, për çka, s'ruhen as një tru. Kuj borxh t'i kam? U bo mirë si të zateta se me pas pak punë me të veti çka. Hajde. Masi ti ki me dalë pej këtij veni, u kon mirë, qatë më lje, qatë ora më me shit mua, se po, kam nevojë. Po, kush ta që po dalë petu, po s'vjen rena e punë, as ora, as shpia, as tokë, as kurgjë. Leja atë farë, mos u merr me këtë punë bile hiç. Po, Mustafa. A je kthajt more burrë? Po more vllau jam. Hajde. Hajde. Hajde he mashallah, mashallah. Mashallah pas. Hajde burrë, hajde. Hajde o vlla, hajde. Po, je kthajt rej. Po, po. O vlla jem. Po e paske pikat more vlla. Qysh je si je? Për zotin. Është vallë. Si je ku je? Zolla je shnosh ti. Qysh Nam je si si je? je ti? A e lodha e meta. Ashtu e mlodha unë Jo, gjithë po çdo po unë vëllai s'po hije mrena hiç. Çu të me po, a? jo çu të. Në edhe ti. Hajde me emër të Zotit. Oh, Në mas zot ja ora. Amin ja Rabbi. Po qysh je vëlla? Merhaba të Merhaba. vëlla. Qysh je? Mirë jena, na. A më nerdhe? Po ty be me thonë mirë se je A, mirë. lodha, po jo. ty be po lodha pak. Qysh Pa je? je me djale me vete me. Krejt jena nam. Ja Rabbi Ti shyqyr. me plesni që shpe kalon, a? Po, po vjen, po vjen, po Djelta, rritet. krejt. Mirë, mirë jemi, mirë. Elhamdulillah. Po, po. Jemi dhe vëlla, jam vëlla, je marrë me derë bre vëlla. Hajde ku vëllau jam? Pasha Hajde. zotin e zës dita po bëhet gjithë. Pra mirë shku pushtë si ke nije të se ishe të meru me i pa nije. Po pse më në vëllau jam? Çka u? Se ne prune qatë njëri qatë, dole petrolli edhe që që na ndodhi. Po më në vëllau jam vetëm ke qit petrolli. E vëlla jam, le ato që shukon të kukon, po do të mja bo tash qysh bohet. Sa si ardhë, më më gjetë vram, atër s'ke ftyrë me ardhë, u konë mirë, se katuni e kam bo men, mu më më përzonë, më më hi kejt për atuj. Unë e pejtuk zboth nuk muj me dalë. E me hiti aty, a me ardhën e këtu, apet nuk, nuk është kurgjë, se ti je në tokë të bobës. Po bëj ka tash me ndru na, me ardha, çka me bo, Duhet qysh, mja bo vëlla? që ashtu ti me ardhë në vend tem, e unë me ardhë në vend tanë. A veç çka të vyjën e ty do të mi bo për ty, a Duhet qysh? vëlla, do të më bo le ato sene që jenë kon tek jenë kon, do të mja bo edhe lej fjalë. He më në vëllau jam. Se më ndodh diçka nuk të ka E hije ron as ty, boll. as ty as mua. E di. E. Me vaktën e kum lënë farë fjalë, kum marrë vëllau se shes. Po çka u bo, pse u gjuhet, a çka ndodhi a? Qashtu, djali s'ka gjuhet në to, po ai ka menu që pe gjuhen, kërse të mpush qashtu, dej thash o, jem plague se s'patën munal, Mo bre, por zotin pa. vallaj më në vëlla, po të kallzoj drejt Zotit një mos. Unë për momentin jam rahatue, e di unë sa jam mërzite, çka më ka ndodhur dhe krejt, keq më vjen, ti e di qysh ja bën. Vëlla, s'po më bën gjilera, Vallahi, vëlla, s'do më mujt me të bo. Keq më vjen boll, Inshallah, Zotit një mon, inshallah të një muj gjinja. vëlla po më morë me thonë veç i vjetër veç i lek po kallzohesh. Vallahi, vëlla, ka Edhe me s'm- sit këtë s'm punë le- jam i lik. s- S'm le vend me najt as kurgjë. Vëlla, edhe një po ta them. Hajde, vëlla. Më vrau në që aty me dek, nuk je ftyrë më ardhë në varrim, edhe ama në të lo mos më ardhë në varrim temin. Vallahi, A, vëlla, mora vesh sa fola. e mora vesh shumë mirë që unë jo po them. Inshallah nuk të vrasin. Se fal nuk them, e pra dhe unë ku me qitë push për ty, a me ardhë me. Le ato fjalë aty në pallavra fjalë. Gofri pallavra, ti, moja, unë sonën e temës. Ani, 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 ani. E ke dy belet, vëllavi jam. Ani vëlla, faleminderit shumë. Nërë pas, vëllavi jam. Mirë më ke përzon me këtë punë. O, me s'kom përzon, po të ka përzon vetë, ja, vëllavi jam. Ani vëlla, aman. Hajde, hajde, hajde se kje morë ros. E, me det. Kur e lësha vllavën tem, unë e më mërë vllavi jam, se kena mu mytu ngonë njoni për tjetër, e s'kem me kry asnjë punë, të ke nuk ka gole, hiq më vje bori, gjithë shka viti ke këtu e jam, ja o. Kur dalë ke me retë vetë aty, krejt s'ka këtu miq, tondo. E në koftë vetë, ai e di qysh i del vetin sajp. Ha, plok, qa bo? Kush ke more njeri, me kom po fol? Ke vllavi jam, e tash po foli me vetveten. Pe i kallzoj Zotit, Me çka tha bom? erdhe dhe më më kallzu që ishin gjua prom. A pet ishin gjua. Sheqër që ishin pështua pa bu kërsh në mje veti. O, zvet, e çka tha Jairi tash? E Jahit ka kujtua që i bën edhe ati që ashtu m'ja bo si mue. E tash dha ti me shku atje, por vllavi jam, unë e marrë ka. Nuk më i me shkua. Jo tash vit më janë rrojë, jo për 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 Ti kështu i punë tu aty. Ti nuk mëresh me fol, e kjo ngrota diçka bën me fol. Ha, Wallahi, ju e dini veç shtirë, vallahi s'kam çka me ditë. hiç. shtirë Atje roja. poshtë s'mëj me shkua. Pik. Zoti i nimoft atina. Vetë kanë dash, vetë kanë lyp. Na tha më në ratum ke shpitërën, tash e më ndru shpinë ti, kjo s'është kërkon. Jo le jam. Pak më ka dole. Vlla ka më në ato. Me të boja në boja këni po më duket se zahmesh me fol, a non? Po vëllajnë shumë. Shumë e rëndë, shumë e shtirë. O zot, a ka naj njeri që më na kallzon kush o fajtori? E more plak, bën mirë sot mojsh se na ka orë fune. Po çka me bo more? Mua më lanë met, s'po kem ku dalim, mazi ata pleq po i shrojnë hallku sot në vorr, sherri jonë. Sherri, sherri, sherri faqeve të zeza tona. Po zoti, ec more qatje. Unë po dal se në mend grye nuk i kam. Hajde. E, more plak, t'ishin gjallë ata, s'kishin guxu qështu me bo jo. Po edhe s'kemi pas bo na atëherë. Po se nuk bë kështu. Hajde. Po hajde moj kunat. Po mirë se na erdhe, se po qysh je lodhe, mujte. Vallahi që menxhe, menxhe erdha. Hajde ulem qëtu. Që pak s'po kam vakt shumë se krejt llugë punë t'i kam, veç erdha pak. Mu marrë vesh me ty me të thonë nja 4-5 fjalë. Hajde koftë. Ta hjek pak që... A ne, ne, hiq e shlirove. Pak mu shliru se pasha zotin jam lodhë. Jam Po lodhë të qe. udhë, udhës. Se di bre kunat. Po qysh s'u kujtove njëherë atij vllau me i fol, a pi sheh qysh janë bo punët llugë. Oj kunata jem, llugë i kam gjetë e llugë p'i lo, se Mustafa mu sen s'um vet mse ty. Po qysh mori llugë i ke gjetë? Po qysh s'po qysh po ta nxe goja kit llaf me thonë llugë i kom gjetë? Pa e di moj se kur jon kon pleq qysh u kon ky ven? E kur jon kon pleqt u vet vjerri kunata jem. Tash kush pe vet madhin? A u Musta a është Mustafa ma i madhi, kush pe vet? Mustafa është ma i madhi. Kërkush s'e vet. Është Mustafa ma i madhi. Po me kon i meçëm edhe Mustafa që ma i madhi nuk i bon bre këto punë llugë. Edhe ma llugë i ka ba. O kunata jem ti je bi për fisi edhe unë jam bi e fisit Allah hile mos maj paj ka i keqi se ta qet zoti në shpi tone në familje. Po e pasha zotin me ngue ty ti tej në sabah ki llaf me ba. Ti qa keni bo llugë e keni bo kit vend ti bashkë me Ajshen e Zeqes e keni bo llugë kit vend po mos harro se në pleqni mund mu lshue. Ah kunata jem mos ma boj bre gajle ku ke pa plaka mu lshu në pleqni veç prej teje e niva sot kurr s'kam. Ej pasha zotin nuk u merr malli mo për kit vend eh ishallah Po ça të bona mori, po ti paske lujt meç. Gjo nuk të bona, hiç. Meç paske lujt kunata jem. Meç se di ka kanë lon, a mu aty. Unë punët e mia i kom lon llugë n'shpi, e po munohna me ardhë me ju ndreq juve. Të snajte pra. E ti po më thu të kanë lon met. Kurr, kurr nuk u merr malli ma me ardhë te këta vllaznia. Vlla gjo nuk të bona, pse s'nejte? Thash rri për darkë. Nëna që tha o, diçka që është dyshe, se e njeva të fëd. Mu po më veta, pse s'erdhe more djali jem i fol hallës sonë e halle ki? Në po ti po tha mor, po thash masi ke të rëshyt, veç më shtimi të ke keq, më vjen për sojna. Ja vallahi Masi ça halle më kem. Po holl pra, ça më tha jam la fajtor o djali jem se s'pi fol babës, po e din more që baba jot kën nuk e ngon n'dynja, Po s'e ngon. fajtor ty me të rënë se s'ke E po që po, faj. qashtu të lon fajtor kur No, po dhe holla kesh një me dy zemra, na ka njëjt dy por. Po, po, Vlla, me to, kon vlla, njëjt, neve. po, me kon njëjt, bu një natë atje, një natë këto. Po atje e kanë mush, ja kanë mush vesht. Edhe tash po vje po çfryhet ha. Ha se të na vjen me ditë zhurane se vjen vjen po nuk e lën. Inshallah, inshallah bëhet mirë bre vlla. Pse s'najti ma shumë po shkesh të I shpejt? thash boll, u idhnu. I thash boll, e luta, ça me i thonë? Ça me bo? Keq boll veç. Keq vëlla. Qysh s'o keq? Po nënë pa ja pak me qitë gishtin në kry me menu që na kanë bo tha neve, nuk e kish thonë këto fjalë. Na ka qitë hinin tesha, na murën flinë, na përzënën, na kanë bo tëna të zezat. Dhe të mbyra ata veç. Holla nuk pe menon ato djali jem. Holla qëto të mramtat. Që tash kur u bo, u bo dej këtu lluga. A je mirë e din veç, ça me bo. Nuk pe menon ato të para që kena hjek na. Që na kanë marrë bukën pej goje. Me tesha, na qitën pej shpisë. Ato s'pe menon holla jote, jo. Jo se llugën e kanë bo boll na veç. E, po ça me bo tash. E dashë me shpirt vet ata. Po, po. Hajde hollë. Allah hile hollë, ku je pej sabahit të lumtë? Ja, ja. A është vlla këto? Edhe baba, edhe ti, pej sabahi, që ja ka dhonë ferku, nuk i kom po më kërkun me sy. Allah hile ku ki hollë? Paj valla bre Zeq, ma mirë me s'koft halla. Pse hollë? Paj tybe me konë që preni naj dash. Ma më thirrë në darkë se kishti ba të hëngër. Tybe dash e hollë s'po Veç has më për vete thirrni po. për rrogje, t'juve. Për kurgja tjetër. E ku ke ti? Qyre Zeq, hallës, nga çka po tham. I vogël ti je më vet mua që ku ke je, ku ke je, pse erdhe a shkuve. Kqyri ti punët e tua, ti llugë na i ke bon. Unë veç po të tham, më ka fshekun te mixha Mustafë. E në ditë baba, moti me shti kryet qit shpi, ë. E ti shko ka duesh. Unë jam kanë te mixha Mustafë me i fol. Kurgjë të keq aty s'ka që jam kanë me i fol mixhës Mustafë. Kurgjë s'është. Po jeni mësue ju gjithmonë babën me lon fajtor. Baba po munohet për gjithçka për juve. Punon ditë e natë e ju marre ju koft gjithmonë ja leni fajin babës, ai po munohet me ta lon krejt qito bre ty. Vallahi ai ka pshtjellë punë krejt të. Krejt punë llugë i ka bo e qaj ka bo veç sherret po kqyr me m'i gju mu në qafë. Po masi babë le të thotë çka do s'pja prishi. Qe erdh. Haj motër. Qysh je? Hajde vlla, qysh qe mirë qysh je ti, djali jam sa mund. Qa ke tu punu ça? Vallahi kesh ka pak do gurë ishin konë që të hije ka që neje. Se më të rinë me të kom kështu qa po, qa po bëne sa? Pak ma herët erdha vlla. Ze sa ke kush, a më lypi kush djali jam. Ty beje babë nuk e kërkush, po da krizë më ishin ka malit Cakicës. Malit tonë atja? Vallahi si që ne ma që që vesht. Jo ma. Ty be po ka gja më dëk që si në maltënin, po prem dikush. He moj motra pe sheh që me neve po po vijnë shumë sene mas nesh. Po des trimnia, besa, tradita. Jo more vlla, sa t'jemi na, këto sene s'kan me dek. Vllai bre motër keq po na vijnë gjithë, pe sheh edhe vet. Qysh po na vijnë senet. Nga babë. Unë e pota me shkue. Po nuk e lash që tuta. Po me shkue, po ma le fojnë, po thua po na shtim bele. Mos me shkue, je po tutet. Ty be dhe ty në fije s'po kohë që t'vje babë nuk po e di hiç çka me bo. Po qysh djali jam i ke një krizma të se shku te mali. Qa i ka flet? Qa pa si mos kesh, hajt shku te mali. Et! Ka dal, ka dal vlla. Vlla. Qysh ka dal e ka një krizmë në Ka dal se qysh ka dal? djali, vlla, ka dal se djali është a xhami. Vlla. Qysh ka mas djalit, djali a xhami. Po i Mos mos e e le po djalin, noti e var mos e kali le me shku se djalin po shkoj, vetën, po shkoj. mos e le djalin vetën se A këta e var tri ta kali, vlla nuk shohin mos mas u tej, kodre. tej krizma dhe tej. O zë, na, na, se po vjedhë. Ka po mërthesh atje? Po ma, ne në zofra keme po që të më bo. O, djali jem, qa bo këtu? Po, si bo në të dua, po. Ky mal e din që ky i babë se i babë gjyshë të honë, po e kemi shit na. Po, po, më e të ka Hasani, tha, merë, tha, shita, mirë, në tha, prija, tha, tem, tha, tha, pa thu, tha, merë, nga gërë, në ka tha. Hasani, tha, Po. Këne pe diti që s'bo me prej këne. Jo, ne, më ka dhe këne, tha, për pi, tha, dhe, aty, tha, këtë me, tha, du, tha, dush. A ne bre, ne e rritë, zoti i dhashtë bereqet. Na, na ka thue. Po bre, po, po. Po, po, kur vinë me vetë qeribin, më na ke shit që tha ta tëk. Kanë me vetë? E shë pagu ka dal dal. Kanë me vetë dhe? Qerimin. Pse ku pe diti që pe shet qerimi tokën? Sa shët, në ishim që pak me tru, se na kishë vyë, këta shumë do. Pa ne bre, po, pa ne vesëm, po. Unë s'pas të anije, valla. No, është mirë konë, tash, me, me vetë bëmë pse ja. Jo, e me vetë bon, bon veç. Edhe më gut sa mirë. Jo, më gut, më gutën veç. Mirë konë. Valla bre, po po kur mirë morë, morën qerimit. Edhe e kemë ngatë dhe ishim pagu ka dal dal me dru, me diçka kishim bo. Jo, Ja djali kishim jam. bla. E kishim bla, po na duhet tjetër sen me bo. Na duhet mi ble do dhen, edhe me i mojt kingjat, e ka dal ka aty shit, e shitet gjithë shkofe aty, diku shitet edhe leshi dhe ne. A? Po, po, pro, Jo, do dhe alla mirë, po mirë, po se mbarojnë se gjatet e jonat e gjithë shkofi bëhet. Edhe bojnë pare, tani këshyrim, çka të mujmë blejmë djali jam, se ti mirë ke menua, po. Jo, pa E përuz, si kemi ranët, ashtu po. Se kështu e po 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 kështu. Ishte si Na po mirë, po. Po bre po. Po mi gjerë, erdho po mi gjerë. Ani bre po, ani në djelë mi O, gjerë. burra, po na morë Po kuft. mor pa vloja. Qysh je vlo? Mirë pasha zotin. Ju? Qa i një dalë nena, qa bëni tua? Vallahi mi dalë me pret qëtu të drun në mal tonë, po tash unë e di që ja kom shit Hasanit, po Hasani na ka thonë për si vjet drut për dimën me marr. E, E me marrë vesh me mirë, to. Mirë pas ka bo. I kum kallzu djalit që kënen është, Jo, T'ja tem hidh. tash, tem tash, tem. e qështu vlove jam. Ane, ane. Ai na ka dhënë meqë tha merr tha kne tha sot dalin. Po Qashtu me ka gjatë ra, di une. Po, po, po. Kush ty Mu tha? ka thonë Hasani po. E ke një të ka e thot? Vallahi me të kallzue drejt nuk um ka rrejt bre se nije nuk e kam. Jo, s'e kam zëre me Ai rajtë nuk miq. është fort e rahatshëm, veç po pas ka thonë ane, ane. Jo, jo, në ma pash miell kë. Kë e din. Ti bën raj për jetë. Po ti vllajem sa po lyp, po ti mol në ke shit. Po e kom shit o vloja, po Hasani ka thonë me i pret dru si vjet. Pa s'ki sa lyp as të Hasanit, as këtë mal, mali është i jemi, ti as mvorës bë me i te ke lëshua këtë. Po unë në paqa shue, në, e di ti që e kom shua, a vorët si kom shit une. Ja e ke shit, valla, tu ke ke lënë vllaun në zjem, e ke shit. Vallaj më në vlo, vetëm ke shit. Jo vlla, e s'kom shit. Lavdi yt se theshe këtu s'kije kur gjo. E tash Hasani, po me ap mal, a ti typen ma ke dhonë. Po miq, Po jo miq. ti këty mal nuk hije. Ti e ke shit hisën tonë me mal e me tokë e me krejt, ja ke unë Hasanit. Po, Pra, ti shka atje te shtëpia e Hasanit ku ke marr, bën ja qorën vete, nash bën dru, nash bën çka duhesh se ty be këtu s'kam qenë me të po, mo veç na shtim telashe. po ti djalë, po ti s'ki çka bëjnë se ti dojve tu ke ko. Çka bëjnë me tokë të Hasanit, problemi jam jo, punë për ne mo. Hajde djalë jam prej dru, hajde. Shoj se sa kisë më ke. Pse me lëshu sa kite? Për çka me lëshu? A jem na Jem, jem, A, me jem, mo. jem, Ej, prej dru. Miq, A po Një sa kite ju ja nuk o. Po ka qet? Nuk e bi pa për Hasani. Ti ishte një këti. Do ta kisë të Ja sa kisë ti. Shkoj, shkoj, shkoj sa kite. Ja hero, hollë hollë. E din ti mirë kur të ke baba këtu s'kije hiqe hiq. Po pse më ka thonë ashtu? Pse të ka thonë se s'je marrë me ta si ke këshyr Po hiq. që s'po të marrë me fol ashtu, kopil po duk në ty. Nuk je ko kopil, po ke kopil je bo vet. I ke bo 70 vjet të marrë sa po flet. I kum bo, i kum bo, edhe sholla po me ka për përtyje. Këtë rroza po i bën ti. Jo, nuk i kum bo 70 rroqa vjet, atyre. vret si mu fol trive, që sa po flet? a Nuk mishe, ma po ke tani lënë vet. udhën me fol. A pse për miq këtë kanë lënë menç ai të botës, s'pe për ky tani herë me dorë. Po, ma të flo. Pështë je ziti pa jo sa ki bre. Vetë rrasë në mal. Po, Hasano, ka dale burr, Ka për shëndreci ka zonë. dale burr. A normal me këtë farë pushka? Hajde, hajde, hajde. Qa kenë këto kinë, më shti? Kënë të bo kërsh, Kush? Vllaznia, Mustafa me Jahirin. E ti gjuhën ta, a? Po ma se gjua ty mirë bo puna. A po të vetë drejtë më do këtë aty keq tash. Vallahi ta mas në fik të ballit. Ec, edhe mos bë zok shka gjue. Ballin e kallzon, e di që ti ke kallzue. Ec. Po thonë Allah. Edhe ky s'është i partit. Bre djali jam, atë mor pushka, jo? Jo, ashtu që kështu Jo, tu që po të merr vallahi. Nga babë. Ha. Vallahi krisi që e pushte. S'dija pa që sa bitin kështë e myt. Vallahi, këtë mundet me kon veç Hasani. Sa e dallaverzi edhe mos e kanë kurdista me Mustafën ai sen. Që tu jam pak e... Një, një lojë këtë po sillet e çka zot. Vallahi, diçka po. Hajde shkojmë. Hajde. Jo, bre, bo, pësë murë, se, u thesha, të murë ty, e pe e farë helaqe, e ke të të mytë. Po shpet shkuna ta fratu, po shpet e ke pe neve. O, këto kanë kurdis, ta, se këta foqe ja zezjon. Po ti nëse besohet. Po çfarë të besumi? Te pe erdhën, qysh erdhën, hop pushka, ai me kanë ditë, mos me konë kurdis, nuk të rbohi qëm ty. Po s'mujta me ose ki zë bobë se nuk të rrohesh kështu. Jo, jo, veç, qa me bo, si bënin që a do kështë me tha. S'kemi çka me bo, ka sa e të mali, e kena shitën me shqipun tërë, hajde. Pesëm shkojmë. Po çka u bo kjo krizë? Kush krisi Mustafa? Po gjojta që kishte për anisen. Po. Na kush krisi nuk e di valla veç. Çka u bo aty nëpër këto therra? O, qa të një farë dreqeri që dhe shumë therrin kome, zi çka u bo. E u qa më keni bo maraka, ju ju gjojtën, a? Po të kush na gjujtje burr. Mos na i shumar se. Pa e shumari të dele, e shumari nuk të përgojit, ai del edhe para teje. Me ka nuk kopet ja kush kea. Po ja, i erë që aty pse po prejmë pa e kënë mal tonë që ty na i kallzum që na e ke falë edhe që qashtu erë. Si besa besoj ke neve që na thahen me prejnë mal. Jo, më i mal me te me hi gjithë. Kur do një pesë shëne? Këta në prejnë mal të shlirë. Po ty të rrit nera për mal, po a peshe me këtë farë kabollgjije, kur kush do më dalë ven, as s'po më i gjoj veti, as rrugë. Ejo. Po, ku po shkej aty, ja hiri që aty o? Qa po më vjen keq që pasha gjoti kush do do janë gjitë. Po e keq o burr, se ky mali yti ose nera ke jot, ja. Po çka ka me bo? A moj me ditë kush është gjujt janë ai Jo, valla por kush na gjujti nuk. Inshallah kur s'merret vesh me Allah. Inshallah ja Rabbi. Aj me det, me det. Aj me fila po t'loj. Aj. Po ma thanu. Aj do la marrë kur se ball po më dhimne. Mirë po. Ah, kur mos e dofshi, ja Rabbi do. Dofshi, ja. E pa. O vlla, kush i shkon mal? Mustafa valla. Mustafa, ha? Vallahi po i holl, migja i shkon edhe as nuk janë nashën sakicën të prek kap kup, her sof nuk na bëjshin që i shkum në atë. Uj, thash, nale tani ky djali, ai foli diçka i boni tërë djali, e që aty veç kënë qatë farë hallaka me ka, na ka gjuhë dikush, gati na ka vra. Ata e kanë shit atë vend bre çka po lypin mo që po vinë veç veç me bo telashe. Tani kur krisi pushka aty na shpërndam qashtu. Se di që po vinë ata mo në atë vend, ata e kanë shit vendin. Sen atje s'kan. Jo de. Vallah edhe na i kallzum që e ke shit mo këtë vend s'ki, po llafi llafin se mujke, kem të bo kërsh, po kush gjuhë ty be në di, me çfarë qëllime na ka gjuhës, po shpërndom ta na unë te kom edhe Vallahi s'pe di. shtu pa therë kom se bëtë keq që na kom me bo lëmë në veti. Qata de. Diçka do dallavere po sillen shumë e ty ben pe di. Ku po del a çka po bohet s'pe di. Mata. A e bonën me parë loje vetë e kanë lënë dikan më na gjua. Nështë edhe kanë Se të ata. dit. Ata veç po këqyrin bele. E ndryshe bele e sa. Jo de. Gjuj aty, rrehë Shit e venin këtu, gjuj atje, dil mal atje, dil A këhon. ke brien atë ka? Qëre çka vllau jem? Ty u konë mirë, mu qu me ardhë në i det të une. Hajde, s'do të mëse po. Jo, më të. Pse vllau? Shkoj pe venin qove se mos valla. Pse te Dal, me nate, hajde. te qykotin që të punë? Hiç, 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 hiç. S'muj ata me po bata. Tamam, unë në shu në dhe shpi, këtë, Hasanit e, në po dorë se ma i këtë. Jo, s'po heq. Vëlla, unë po tham që ma mirë që ashtu konë. Jo, ma të s'po ashtu. O llojet mirë të Ta na i shumor vesh, dhe qysh ishin më shukat punë, dhe qysh Edhe po shumor vesh, duket dhe që qysh... tanë diqysh janë bo më të kundra neve, krejt janë bo, tonë. Edhe ai plaku i katunit, edhe ai tjetri, ai tjetri, krejt kundra neve, s'di çka u bo kështu, ty do të Ka keq këtu me katun. Ky djalë që gjujti që ashtu s'boni mirë, hiç, ai që gjujti ata, po Ja, tani... se, jo, jo, ky si gjujti ata, po ata nashti menojnë që i ka E gjujt kanë ata. marrë, e kanë marrë E kanë marrë qashtu. për keq, gjina për keq për morën. Po edhe që ashtu ka gaje punë. Po dhe për qata, për qata. Edhe djali po gutet ka pak. Po i ri, i I ri, ri, ja po, gjami. e ty be nuk a i ri, sot e i martuam, a i ri. Be, po baba më ja shu unë Hasani. A dërët në qafë në stëp? A pa thuti me dërët qafë a qka? Prej, që zinë me prej në maltë në atje. Me dëru djali hot. Bazullën pra bërë, mërë Mas thuesh. miri, ke që e luta në Mustafa, ashtu vjen ai këtu të shkojmë në atje. Qa aty, ashtu ke pak mas mirë. Mas mirë, po ai s'po, ai Ai s'po don. S'po don. Ja nuk po don. Me me rapuru kun qaja. Qaja, po. Atë me ato i ka ma mirë senet. Aha. Ty be dhe migja i ka fajt ma sumti se. Se me dosh migja mirë e ban, se bon mirë pas e thonë. Po po se dashte ashtu hiç mo zana. S'dan ha pej këtu mo mo zana, ha se shoqja, sa ja, s'djalja. A një se shoqja. Ja hiç. Ja, Po dhe po. ty bendi qysh ja boj. Allah, po keq. Shumë jenë bo marak për aja push, kush na gjuhë ma tra qa bo ashtu. a. S'po më hiqet pej kreje. S'ki e faj vlla. Mos që ky gjysa që orë që të bre ka qitë? Më shkaj menja, Ha? më shkaj menja. E të tërkur s'mo me S'pa dalë. të kosh. Ja. Ja të tërkus veç që ky gjysa që të qerë. Po ty Na i be, prunin derë. mos e s'ma mor pushka, këgja mirë se cikli si pushka të një paku, se pa të më bo copan me zvete. Qashtu, qashtu. Ai me djalë, me djalë. Po dhe boll keq, pasha zotin, unë për veti mend kryu si kam për juve. Ti se dini që shini të mërzit ju dy vllaznja mi. Me Amo- dit jo, i pini Unë vëlla nuk e pa se veç më na tut me sa bo. Po qa të njeri ka kur të kërësat pushka, ka po vje plumi. A pra unë aty për heq? Pa se po, na plumi s'doket ashtu, qa të të na e ka për i me për Po na dhe, e, ku qa pe të dhe të njeri na. që që ka. Unë një javë ish lej, po Je ty Nuk me e se po, njera po, po. veshlimën veç krismën po. Ai bre më të... Hasani për çka më na gjuhën ai, na si patëm bërë kurgjë, si bëm kurgjë. Po dhe ti kur farë punë me të s'ke pas. Po, e veç Mustafa tu kish ardhë me djalë aty në marë, si ku kur e kurdistin diçka për neve. hajde, Menja po ma merr, menja po më shko qashtu. Po dhe s'ke. hajde bab mos e gotet se dijën e çka baj gole mos ke. E di vetëm. S'ki qa me ditë se ti gutësh qashtu, edhe veç pe i bje trup senëm. E Tani po bëhet e madhe. Qështu robin e, e lea, qështu na duhet punë edhe me mjek tash Edhe me atje. mjek, po. Faqja e zezë. Po ty be bab që po thue robi. Ti gjithë ko po me le fajet mue. A të robin ma hjeke të bi shtëpi, nuk e hjeka vetëm e. Ja, ne, ja, ne, ne, ta na unë po me gjua fajet mue. Po hjeka se se rëshe gati, se e bëjke fjalë me kështi me kunot atje, për që ta. Pa mirë bre Ka bab. dal hallës, ka dal, se edhe ti mënzi po prit që të bëb me lon fajtor. Mirë bre bab. Me ja lon fajet kejt tina. Krejt mua, mi, mi Krejt bje pesh, kështu. pesho. E kam gruan në shtash në shtëpia. Jo, që dy muaj e shkue. Pa aja nuk është, pa kush pi ban sherët. Edhe që nuk është aja, neve dalloja nuk po na hiqon pi qofe. Kur ka nga, nga të resa nuk, nuk na hiqën pi greje. Nuk di dej kur më kështu atë çka po bëhet, zot e hajre bo. Krejt që të punë që me, me peshat Mustafa. Po, po, Mustafa. Me parë këtu, unë atje ishim Edhe largu kur ta pak. nijesh, ai thot ja hiri. Jo, gjithë tha qashtu ai, gjithë, Mu gjithë, çudit. gjithë, gjithë, gjina, u tha qashtu njerëz të plakut, katunit, ramës, krejt me qashtu. Ty kur po të veti Mustafa, po të besoj se e di që... Po ti e vet? Po, po, jo, po që i kom po. Ato me vet, thot ja hiri. Vëlla mëre vëlla. Po të tham diçka. Me mujt me ju po që shini konë ma heret, kur gjë s'kisha dash në këtë dynja. Veç qysh e keni pas vllaznillakun ma herët. Vallahi s'po do Mustafa se kogja ngat i sharë. Ishalla ju shoh vlla qysh jeni kon. Ishalla. Ishalla më prit ymri me ju pa qysh jeni kon. O Ramo! Ramo! Po po. A je kësaj dhe more? Hajde Mustafa. Kof mirë. A mund ta lodha? Vallahi, e A dërë. je mirë ashtu Po, që? po, ti qysh. Gjendja e mirë. A je mirë? Hajde, po him. Po jo bre s'po him, po të pam që atje se na kem të mali që atje na gjujti ti kush e gjujti që ashtu as di çka bo. Ardh vesë më vëlla mos pe na çka bo, çka bo. Po, jo, se anë s'pas na njone se mora një bremi me shku në mulliq atje me lue, se anë të ypen pas anije, po farë kisme jo. Po Bre. mos, mos keni gabu në e me gjua, mos jeni hinë marë të huaj në se atë diçka. Gjë ty beja. Jo, mërë si na hinë mal të huj, neve asani kështë ma djalit që të merri të drua, preri që të drua. Që asani? Po, na që aty kem, Pa një të sigur që ju ka shti asani në malë vetë, Po, po, sigur ti, se mu më ka thonë vetë. Vallahi, nuk më ka rajt, kë korë nuk e besoj që nuk u konë sigurt. vallahi, bash seri po bëj, jo, s'unë s'kum jesën. Po, dhe po, se na të pom, se na u mshefëm që aty bashkë me njëherë nuk u të zaftu me dalë. Mirë, ja kini bu, po. Që një ue. Ma, ne, ne. Po qaj që ju gjuajti, ja mujtë me ditë për qaj ju gjuajti, ja, pse ju gjuajti, ja. Për çka na gjujti Rom nuk e di. Po, kur punë ma të mirë s'ka bo. Se na kem të myt me Jahirin që aty. Që e marrë? Po e, ai gjujti, na ja majtëm kush ka mujtëm. Edhe pështu më burë. Shyqyr që pas ke pështuar që ka marrë plumbë. Shyqyr po. Kush Kush kanë s'di veç, ma mirë që e kom. Po, po, u dom. U dom. Allah e bash sere po ma leja hini. Në plesh një me bo këtë punë. Kështu, bash sere po mirë. He, më në Njerë në këtë botë me dek s'po më ke pa shluar. Edhe ka me dalë a konë i mira i keq. Qashtu është jeta. A njeri veç mirë e mirë me bo gjithë. Tutot që po hinë gjynat, diçka edhe lem me bo veç keq. Sa është është, njeri keq veç keq bën, për mirë tjetër më nëhet. Veç llugë për punën. He, më në Njerën dash me nem pleqni, tu i dek gruja. E vllau tem i diq gruja edhe e nan me të lujti krejt. E kësmetu në pojesi se Zote, hajde, a pëshe ja ka nisë edhe shiu. Hajde me të mira. Hajde një fshamire. Natën e Rune, mirë, sa e mirë. Po, më Jo e paruhmi se masi se morën vesa shku na gjujti diçka bëhet. Hajde. O pusha! O pushka! Ku lan pushkën? Ah, qena bre! Anë të kështa gjallë! E, morë me ashtibe në lo! Kush ma bo një këtë zezë? Ah, Rom, e pa që e zi! Aj mi ka qitë britë të fund.